Mirë njohse, unë e njoj Ilirin si shok edhe është shok për nime, dhe më pëlqen shumë që është qaqi drejt për drejt, ka një herë din me dhimë sa i drejt për drejt është. Shpesh. Mu ka dit me më dhimë, ka një herë që ta tha direkt, pa i dritë qërpiku. Ti e martume me Ilirin, e keni një djallë, po para kësa ju e një konë kolegë, meq, jeni njoftë normal se krejt Gjakova, ta man puna dikur dikur mos me njoftë, apë dhe në s'ka kuptim. Kalëzëm sa të kanë ndryshu ty martesa? Le që nuk më ka ndryshu, po më ka forcu hala ma shumë në bindjet e mija, në personalitetin tam, në karakterin tam. Dhe më thonë, për këtë pjesë jam shumë e lumtur se dika thellë, pe që se këthemi prapë të qaja fëminia, onë e më konë një person që kom ndru gjithmonë, që kom ditë me lujtë vetëm, që kom ditë me dalë me një fushë, me vrapu, me shiku qëllin me orë tana dhe me ndru. Edhe gjithmonë qka kom ndru me qenë e lirë, me qenë e lirë në ato qka unë du me bo, në ato qka unë menoj, në ato nëse cilin aspekt jetës që shdu unë me guxu me konë vetja, sakt, ma determinove se nuk disha me gjithë që anë duhun. Qashtu e përkufizajon lirin, guximin me qenë vetja, veç aq. Edhe jo gjithë ta japin që të liri. Me i lirin unë e konforcu që të liri. I liri ma ka dhonë qatë mështetje që unë me qenë vetja, me kret ato budalakinat e mija mrena vetit që i kom. Besoj që gjithmonë kom pas tash prapë si mi lafdu vetë. Jo, absolutisht. E kom pas një farë delit humorit që nuk kom gudzu shumë shpesh. Dhe me thonë, ndërpak njerës t'je konë ti nështë a bubulina që jë më qelë edhe kena kesh me budalakinat e mija, që më ndej ka vazhdu me qeni lili qaj person që unë një kom hap edhe me kalimin e kosë tash unë e... Aje ka humorin e matë zite. Boj, aje ka... Ka super humor. Humorin të për tron. Po, do me thonë, mi ka hopë që ato krah, që une me u shprejt, a man qysh, realisht, kom qenë pa undrojt. Pa edhe prapë këthena të qaja pytja që ma ka bo mati, që më ka thonë, nëse je ndrojt, unë pse e bo aktore, shka po do me na thonë me këtë pjesë. Do me thonë, ka ndiku që une me qenë lehatë në lëkurën teme, në personalitetin teme, në gjithë shka teme. Sa e rëndësishme o kjo, me thonë me partnerin tonë, me burin tonë, me arrit me qenë shok, mas pari. Ju keni dit me, përveç me rujtë qëqnin që e keni pas para se me orë deri të lidhja, po me rritë dhe me forcu haloma shumë, me mujtë me i thonë mendimet e pa filtrume, edhe mos me u keq kuptu apo gjyku. Po. Dere në qmenduri, dhe me thonë, pa filtrim dere në qmenduri, besoj që është qels i një bashkjetese, besoj që në qofë se nuk je vetja 100% me partnerin, është problem, sepse ti pëndonë shtratin, e ki përshdonat që aty, edhe nëse nuk e ki qëtë, nëse nuk je hapon, në kretë format, atër nuk di që shë funksionon. Unë vërtet s'kisha ditë me funksionu. Unë na vërtet besoj që jemi prej qifteve ma dashurune, sidomos në fillim, kërë na bo bashkë, na konë super të dashuruar. Po, ajo dashni nuk vazhdojnë me qenë njëtë nëse nuk ka një lidhje që është super e veçantë. Doni sa e ka ndryshu jetën tone? Doni e ka ndryshu. Boni pesa, po? Pesi, boni, po. Don Macaroni.